sot vaj zajon ban emrin tënd. Ndoshta nuk të gjan fare, por mua dita ditës më duket që po bëhet si ti. Për shëndetje, anonim si gjithë, ju lutem. Po shkruaj sot sepse e di që ajo e lexon historinë në këtë faqe. Dhe e di që e lexon edhe timen. U bën 6 vite që jem ta. E unë asnjë 6 sekondsh nuk të kam harru. Unë jam martu, por dasëm nuk bana, sepse ti nuk ishe nusja. Gruan e kam me laqe, me gjithat mirat. I kam tregu për historin ton. Ajo e kishte vret në sytë e mi që vuaj për dika. E ajo dike jeti. Ajo më kupton dhe më mbështet, nuk ma përmend kur, edhe kur e bëj nervoz. Nga njëherë mendoj se jam të hynë gjinat dhe se e kam lëndu kur i kam thënë se zdo e dua askan si kur atë, që e kam dasht. Por gruja më ka thënë me rëndësi tani të besoj, dhe e rëndësishmë është mos më të rathosh, unë të du dhe do të jem gjithmon krateje. Zotë më ka gëzu me dy melaqe, një djalë dhe një vajzë. Gjatë shtanë zanis, gruja më ka thënë që vajzës do t'ja vë emrin, ajo kurse unë djalit. Para 10 dite, fëmijët erdhen në jetë. Shëqyra laut shëndoshe mirë. Kur erdi, infemerja pyti për emrat, unë i thasë që djalit ja kam bë njëtë emrin Amir. Kurse vajzës pyte gruan se ajo doja vendosë. Gruja me buzë në gazi tha vajza e ka emrin qysh në fillim X. E unë e shukova, unë grina në vend. Do gjova emrin tënd, ajo i ala vajzës ton emrin tënd. Unë insistova që jo, mos t'ja lën kurse ajo mu përgjigj. Zemra jote ka nevoj ta shqiptoj këtë emër, të pak të mështu do t'a letësoj dhembje në zemër. Sot vajza jon ban emrin tënd. Ndoshta nuk të gjan fare, por mua dita ditës më duket që po bëhet si ti. Të dy fëmijët i du shumë, por vajzën e puthi ka do që silna dhe për ty. Tani jam i lumtur që Zoti më dha në krah një grua që më don dhe më dha dhuratën më të bukur, ty engjuj që më shëruan zemrën. Zoti ju dha shkret dhe riskun që ju takon në këtë dynja. E di që e lexoni nuk të mbaj me inat. Tani jam e qetë me familjen time, me gruan e fëmijët. Vetëm kisha dash të më shkruash e ta di që edhe ti je mirë dhe ke familjen tënde mirë e ke shumë respekt nga unë.